Parat publike për koncesionet, për PPP-te, për këto, kontratat e tenderave me radhë, do me thënë, këta që marrin në financimin kryesor nga buxheti shtetit Luc, ti i ke parë këto gjëra, se bërtasin për ty oligarkore, por nuk bërtasin për njerëzit që marrin për paraje. Qoftë se unë kam morë 1 lek kam borç. Mu më ka ardhur dogana shtetit para 10 vjetëve, e kom fishësidin, e kom në Shëngjin fabrikën për balë portit, më kam thonë Luc, dumë të morim, të lutem ca zyra. Më japin 2 milion lek vjetra, 2 milion lek vjetra o shirokë administrate. Dakord? Që më bëjnë copë më këta. Dhe unë poshtë asaj kam tratorin Meloni. Më vjetur për t'i qes jashtë, se kom gjithat ambient sipër, nuk kom ku lej njerëzit. Po, nuk kom ku lej njerëzit në tratorin. Që vën fotografitë e Melonit një 20 vende. Po, për zotin. Negjo, e du me shpirt. Tu duke pash me këshu atësi. Negjo, ja po nuk e ke vetëm me. Negjo, ajo është e djathë si unë. Ajo është rebele. E kishe vendosur atë në 100 vende. E dashuroj. Dhe në të gjitha pozicionet. E Negjo e dashuroj. Ajo, Negjo, tashi ti munesh se ti e i madh për këto. Tashi unë jam të thonë. Ajo ka një shpirt, unë nuk di nga i buron ajo forcë. Ajo është e djathë, rebele si që jam unë. Dhe në një fjalim të saj që ka majtë për familjen, që e ka shkatru Europa familjen, unë kam ramren me te. Mos eri ti lokali, ke rënë dashuritëm? Po kam ramren. Edhe ja kam thonë në një video, ja kam thonë në video. Ke shku mren apo ke ramren? Po ja po kam ramren dashni, po them. Kam ran dashni me te, po si mundet burit i bëj 60 portrete të pikturume dhe mos bjerit dashni. Po dhe mund të fitosh në njëse. Ajo si e lirë është tani. Të lutem ta kthej pak se. Ajo si e lirë është tani. Do me thënë ti pas kërën dashni me Melonin, e? Unë kom rënë dashni me Melonin, edhe ku është kamera, ta them publikisht, Ka për da gruja më ishte? Ajo gru. Kjo ndarje gruje për Melonin? Ajo gru që përfaqëson të djathën ekstreme, unë jom partiziani më i zjarti aty. Po ti këtu me ndër, bytë e brek me e dramën dhe tani që në me djathën ekstreme në Itali. E dhe është i djathë, po. Ku ka djathë thu, vetëm e drama është i djathë. Ku ka djathë Shqipnia, më? Djathë e drama, të. E drama është i djathë si Meloni, shoj. Po ku ka e drama i djathë i majtë, dhe i është... Ja, i djathë rebel. I ka të dyja. I djathë rebel. Edhe i djathë... Si bunet e drama me boj gjithë të lukë, me që këtë ven atje ku... Tani... Si a hoqen të drejten e të djathë Salese? Kujtë, më? Sales? Sala është komunistë, më. Më si a fotka. Sala është kryetar partije, mos hape mua betit, të lutem se është një mosh që s'du të mere me te, të lutem me lejt ashti. Sala, mos më këthete Sala, të lutem. Sytë se është edhe vonë. Rim të Meloni, rim të këto tjerë. A ka mundësi të flasim pak? Njeri të ka foto këto thotë të pyte i të lucën, kush e ka restoranë Rëzafa për disa kate, me disë 2 pallate, rruga Gjergj Gurakuqi, se nuk lënë gjë pa thënë. Ku është kjo, më? Që është e imja, thëj? Po ku e këti këtë? Ku di unë, nuk është e imja. Luj Gurakuqi ku është? Nuk e di unë, ku rruga Luj? Në Tiranë është Luj Gurakuqi? Ku di unë ku Luj Gurakuqi? Luj Gurakuqi ka... Ty lokalet e mija janë aty të Kafe Europa, ti i di. Jo, po ato s'janë... A nuk janë mija të ato? Të ullëte janë ato. S'janë të mija. Nuk e ka luca. Se më ka ndodhë dhe mua njërë këshu, diku më thanë në një vend, kur ishte udhëheqja tjetër e Partisë Demokratike, sikur ne kishim bërë një gjë në një vend. Dhe i thashun për ta shlyer fajin merreni. Dhe i me shumë e abitur. Dëgjo tani. Filluam me i Dëgjo tani, se është shumë e interesante. Do flasim në vazhdimisht për këto tema e gjitha, por mos mbetemi të njëri jemë. Këtu ka një dyshim pak për këtë fjallën oligark për një arsye tjetër. Qa oligarki? Oligarki do thotë që të marrë vendime. Ta kesh qarë që është oligarku. Oligarku është ai që përfiton nga vendimet e pushtetit. Jo, e ke gabim. Oligarku... Po mere shika më lutë. A ta flasë? Jo që dhe bën ligje, bën regula. Oligarku i Kosovës... Pa doli më rrullin përgjime që ky ka bo ligje me Ilir Metën. Parlament. Po ligje bëjnë... Ka bo ligje më kymër, ky Lene me Ilirit qofë një Doli prava ty tani. Doli prava. Lene qofë një atje, Lene Ilirit atje të shqipje me Ilirit. Vazhdo të shi. Tani këti qeverin e re e patë. Po. Si shumë emra që me zi do t'i mësojmë, për shumë në gazetarët e kemi më të vështirë. Po pse më ju la thash unë? Për t'i mësuar e di pse, ja një minutë. Sepse, për shumë janë një 2 ministra që ishin dhe një qeverin e parë, njeri është tani, dhe unë nuk e kam fiksuar dot. Si ka emrin dhe mbi emrin. Mos i llogarit ata. Se ky i sjell gjithmonë të rinj. Pse valli sjell të rinj ky e drama? Ata janë 2 çuna të ri herë, të 2. Një është i financave, që ka qenë drejtor. Ishkin e ma Partizanit. Ka qenë drejtor. Shkonte Pazari i Ri. Ma ku dëgjon valla. E ka shitur
plumbi gjokë. Kur nuk është aq kat. Kur dëgjoj mu me vëmendje. Po. Kur ky financave ka qenë drejtor banke. Është ideal. Ministri financave. Shumë i mirë, ideal shumë i artikuluar. Me këtë dhe thua shumë i mirë. Jo, s'ka ma siloj misie me të, zero. Zero? Ja, vetëm e njof, më kanë fol, o shumë i... S'ke nevojë se ti keme këtë tjetin të gjatin dhe ka që nefton për qatë më duhet Allah paguj taksat jam në regull, po më the 2 çuna 3. Një ministri financave që është djalë shumë i regull, shumë i artikulum, dhe një tjetër është ministri mbrojtjes që e njof personalisht se ka qenë drejtor porti nga djemë më të mirë që ka qenë administratë shqiptare. Që ne në ka arë në dim dip natë, hajde anijet me kotkeqe, hajde këto me kotkeqe e kam parë realisht në punë se qa është, Piro Vëngu, një djali i jashtëzakonshëm. Piro e këj... Ta të dy. Durësit, e? Po, ndërsa për këta tjerët, Blendin e njef besoj, se Blendi është i vjetër nga administrate, o që unë i mirë është tiron se të gjitha, ta shti, unë dola një dalje publike yllë, me nëse do më thoshe këtë, thash, e vetëma që e meriton 3 është Mirela Kumbaro. Ministri Arsimit? Po. Po pse? Për zodin i gjo, ajo është shumë e përkushtume të puna dhe ajo nejti. Ajo nejti. Pse së më thumë mu lutë si e gjete që nejti ajo? Ta si mund themi jo lutë... A dola thash, nga vjetrat ka për nejti. Oligarku është ai që përfiton në përmjet privatizimeve shtetërore dhe asetet shtetërore. Ofën të rohë informatit. Shpesh sot në përmjet informalitetit, korruptimit, Dikon të ligjet dhe të... Që ndikon të ligjet dhe... Trafiku influencave gjithë. Trafik influencas në përmjet... Pse duhet fitën këto asetet shtetërore gjithë? Qa ka fitu më mu? Po ta shimër e pranove vetë minirën e kromit. E tjere... Qa minirën e kromit? Mori për ta punu se bote e dorzoj. E dorzoj. Mori ca toga, si bote e dorzoj. Si e shiti? Ka shiti turqve. Po ku shitet toka, si që aty është toka të punuja në danë minjerë. A janë minjerë. Toka së shitet. O lutë, nuk ke nevoj për njëri, as nuk i ke borë njëriut. Pse? Pse e mëroj gjotë pa mërëqme? Jo vetëm për atë, se du të përmenda emrat tjere, për thotë kë, ta si se bela me përmenda emrat. Se duhet të ipin a raportet në njërë? Se gjithë gjotë duhet të ipin 2 njerëz do mërbor. Kjo pra është oligarkia. Kur pronarët e tokave po vriten, se ju thotë o vra gjykatëse, po e diti që vra 6.000 vetë, për punë e tokave nga vendime kryesore? Yll puna e tokës, sepse dhe unë kam një konflikt interesin këtë biset, du t'jem korekt me publikun. Unë, kur kom ik Labinot, që fillova ndërtimet, që hargjova shumë lek, se ishin gjithë godinat në tokë, njerëzit vini shofi sot si i shofin. Ishin gjithë godinat në tokë, unë hargjova lek pa fund, thashor vlla, ka një klauzon liqë kjo që i privatizohet? Më thamë po. Kom ik në hipotek të shtetit. Dhe kom thonë, si e ka zëna fidhen kjo pranë. Kam gjetë letrat një hipotek të shtetit, që atë tokë e kanë ble, ja ka shit zogu italianve dhe ka qenë një fushim italian. Si fush aviacion. Amaroj, një fushim italian. Historia fush aviacion. Mas nej, e kishe shtetëzu Enver Hoxha nga italianët. Dhe unë kom shku i kom pagu pare tokës edhe godinave, kur jom vërtetu 100% që ajo tokë është e rregullt. Dhe unë po të garantoj, yll, një gjo me vëmenje. Gjë. Ajo që ka nëllë është të mërshme, më vjen keq për atë fukarajin që sot nuk jeton më. Vetëm jam të thonë, edhe më vjen keq për ato familje që kanë 192 atje se janë 3 familje. Vetëm po të them. Shnoje. Në rast se familja pre Dugagjinit, shnoje atje, pre Dugagjinit, nuk i ka letrat e rregullta dhe ka kriju probleme dhe ka kriju përplase me letra falsë, unë nuk dalë më para opinionit publik. Se nisem nga mënyra se si është formua i tek familja vetë, tek geni vetë, tek raca vetë. Nuk nodhe e punë. Nuk nodhe e punë me dukagjinës dhe me i mirëditorë. Nuk nodhe. Nuk nodhe, Ja, nuk nodhe. Tani, ajo punë s'nodhe. Përveç të ministrave që të pyeta unë të gjitha, dhe bashkë me Syçin, me zotin Demalje, tani është edhe një ministre, kemi edhe një ministre tjetër. Ushmë. A i kanë për portretin e një zonje, por ajo është me këshu tela, me gjera, me kompjuter, është djela. Si portret, ja, kjo është... Kjo është më e sukses shpja. Po kjo është, do me thënë... E di si më duket mu kjo? Përdorim inteligencë artificiale, tani kjo. E di si më duket mu kjo? Si duket kjo të tani? Kjo mu më duket si Belinda. Si Belinda të du? Ishim vu portret në Belindës. Se Belinda është e vetëmja që s'toleron. Belinda. Nuk toleron? Ja. E kam provume. E kam sigur se kam punu me te, se unë jom sektori detit, ajo ministre infrastruktura është. Kishim vu portretin e Belindës. Belinda dhe kjo nuk tolerojnë. Ja, ajo është e vetëme që s'toleron. Ja. Atë e kam provuju. Se qa është ajo. Ndaj ka në Belindin e inë. Nuk e di unë se qa ka bo ajo vla, unë po të them qa di unë. Kemi dhe inteligencën artificiale. Tashi, mund të flasë pak për këtë 2 fjalë?